nisur puna për ndërtimin e spitalit të ri rajonal të Fierit, I cili do t'i shërbej jo vetëm këtij qyteti, por të gjithë jugut. Makineritë e rënda kanë zbritur në terren në zonën e mbrostarurës, zonë e përzgjedhur për ndërtimin e këtij spitali. Mësohet se është bërë gati e gjithë skema për pajisjen e kësaj zone me energji elektrike, sistem kullimi e ujë të pishëm. Vetë banorët e zonës janë shprehur të kënaqur lidhur me këtë investim, ndërsa shtojnë se do t'i jap zhvillim të gjithë këtij territori. Spitali është për tërë zonën të jugut. Kjo është një ndim, jo se për punë në qeverisë, po popullit shqiptar. Por ne vetë mi si zonë që jemi neve këtu. Për banorët që protestuan më herët, sot do të banorët tash çdo njëri dhe unë ti qatë që tash nuk i themi, po derisa thosh shteti çat çat themi. Mua më duket një gjë, një kryeve, po to i vjen jo mua, po i vjen tërë zonës jugut. Spitali I ri rajonal I Fierit pritet të kushtojë rreth 70 milion euro dhe mësohet se është një dhuratë e qeverisë turke. Punimet për të pritet përfundojnë brenda muajit prill të këtij viti.